Përshëndetje të ndorë teleshikuesi, më së bashku me intervistën e radhës në ekranin e servisit publik. Është kohë e duhur që të bisedojmë për ndotjen e ajrit, për menaxhimin e situatës në terren, për importimin e beturinave të rrezikshme nga Bullgaria në deponinë Drisla. Këtë temë kemi vendosur të shtjellojmë me ministrin e ekologjisë Nasër Nuredini. Mirë se takohemi, faleminderit që pranuat ftesën për herë të parë në intervistën javore me TV Madiu. Mirëseardhës. Zotrin Nuredini, kam përgatitur shumë pyetje në lidhje me këtë temë, por do kisha dashur të filloj me pyetjen: a ju zihet frima kur dilni dhe a ju djegin syt kur dilni nga shtëpia? Jo, deri tash s'kam pat atë problem, por jemi vetëdijshëm se kemi probleme ndotjen e ajrit. Dolën shumë nebuloza sa i përket në opinion përmirësimit të cilësisë së ajrit, se kinse këtë dimër kemi pasur më pak ndotje nga vitet e kaluara fal masave të autoriteteve. Pyetja është, a ende vazhdoni të mbështeteni tek ndryshimet e motit apo rëndësisht futeni në punë, pasi që mendoj se jeni të vetëdijshëm se ulja e ndotjes së ajrit është fal ditëve me më shumë diell dhe errnat? Po, vërtet është, disa pika kemi janë të në krah të ndryshimeve të masave që kemi marrë ne si qeveri, edhe si shtet. Një kusht sistem është vërtet se koha ka qenë më mirë, nuk ka pikpyetje. Meqense ajri i pastër është e drejtë themelore e njerëzit, kur qytetarët, ministër do të thithin ajër të pastër në këtë vend? Shqiptarët kanë një problem komplekse. Për fat keq nuk mund të zgjidhin këtë problem një herë. Kjo do na fatjat, do një strategji të fatjat. Ne do marrim masë për kohë të shkurtë. Po njëkësisht, a fat gjatë të ndryshojmë mënyrën se si ngrohemi shtëpijet, në mënyrën se është plani strategjik i shtetit të rritëm e rritëqin e gasifikimit. Kur jemi të masat, ma konkretisht, çfarë ndërmerr Ministria e Ekologjisë për të ulur ndotje enorme në vend? Ne bashkë me kolegët tjerë, me institucionet tjerë, bashkëpunojmë, kemi krijuar grupë punusë, me Ministrinë e Punëve të Brendshme, Ministrinë e Agrikulturës, ku inspektorët kemi dërguar në teren të jenë më aktiv dhe njëkësisht të shqyqojnë ku ka ndjegje o ku keq përdorët dhe një produkt. I përmeni masat afat gjata. Mi intereson, masat afat gjata, kanë do një barim se u bën një dekad që bisedojmë për masat afat gjata, asë si efektet të shofim në teren? Dhe kam përshtypjen gjithmonë kur flasim për masat, për ndotjen e ajrit dhe për masat, gjithmonë flasim për masat me afat të shkurtë ose të mesme. Shqiptarë, unë nuk mund të flas për kalimin, unë jam këtu ka që 7 muaj. Çfarë kanë qenë premtimet para 10 vjetësh nuk e di. Unë do të tregoj se tash jemi në zhvillimin e rreqjes të gasifikimit, është deri në Shkup, në Kumanov. Deri në maj juni 2020 do të rri edhe në Manastir, edhe në Tutov. Edhe në të përgatitur për zhvillimin e rreqjes. A ju bjetë në masat e afat gjata, në masat e afat shkurta dhe të mesme? Në afat shkurta ne të kujdesin në gjithë do mënirë. Në tash, gjoni ne kemi në parlament tash, imi të kaluar në ligjë për kvalitetin ajrit, kur do të i obligojmë komunat, mbi 35.000 qytetarë, edhe ata cëllë tjenë të ndoqë, të kemë një plan management plan, ku duhet të marë masa, kur do t'jenë vlerët e larta. Tash, një kësisht në dhe të të mvedishmë të gjithët, se kemi makinat e vjetra, ngrohim në mënyra të jo efikase, njëkohësisht edhe do bëjmë kontrolla më të vigoroze me industrinë. A janë mjaftueshme këto masa që i përmendët dhe pse nuk mundeni më shumë? Shqiptarët duhet edhe kohë dhe para. Duhet investim, edhe duhet kohë të investohet. Ideja është të shiqim në best case të shteteve tjera, janë shtetet në shumë mënyrën e ngrohjes në dimër. Zotri Nuredini, jo një periud të gjatë keni jetuar në Austri, Britani të Madhe, Gjermani, keni një biografi gjatë të pasur evropiane, me fjalë të tjera të themi Europa është shtëpia juaj, por si përfaqësuesit e këtyre vendeve menaxhojnë situatën me ndotjen e ajrit? Nuk shqyqanin, shumicët e qitetëve në Evropë e kemë patë njëtin problem. Pa të janë në shtetë më të zhvilluara. Por si i kanë zgjidhur? Ndryshimin e ngrohjes, ndryshimin e makinave, kontrolën e makinave, kontrolën e industrisë, standardit që standardit të filtereve në industri. A nuk mundemi diçka të implementojmë për e shembujve të këtyre vendeve të ne? Jemi të implementuar. Jemi të shqyqyur gjithdo instalim në shtetin tonë, kontrolojmë me të instalimet me licensa A, jemi të shkur më shpesh, në kontrolë të rëvigroze, një kësisht edhe duhet bashkëpunimi me komunat. Komunat e kanë obligim të vizitojnë instalimet B. Ne përkrahim ata. Edhe gjithdo njëri si qytetar do të lajmërojmë, nëse dishojmë dikun se ka ndotës, do të lajmërohet. Kush është ndotësi më i madh? Kush është ndotësi më i madh, nuk mund të them. Në çfarë periudhe të vitit? Për dimrin apo për tam vitin? Fillojmë nga dimri. Nga dimri është si mëse studimeve të holumtimeve që kemi nga institutet internacionale,
Ndotësit më të madh janë ngrohja e objekteve. Jam i sigurt se dini se edhe e përmendët edhe vetë se për të ulur ndotjen e arit duhet punë dhe zbatimi përpikt i masave të ligjeve që nënkupton që institucionet e kanë duar të lira që të implementojnë të njëjtat. Për shembull, si do ta zgjidhni problemin me ndotësit e mëdhenj industrial? Do të kontrollohen më shpesh. Ka rregulla, ka ligje. Ato mund të marrin leje nëse i mbushin kushtet. Nëse nuk i mbushin kushtet, nuk duhet. Sa kontrole janë realizuar deri tani? Deri tani janë realizuar, sipas informacioneve që kam unë, mbi 2000 kontrola. Sa dënime ndoshta janë shqiptuar? Dënime. Dënimet nuk e di saktësisht, por janë ato që janë se nuk i mbushin kushtet, dënohen. Nëse nuk apoj këtë javë këtu në këtë zyrë, do më thonë, patët takime me përfaqësuesit dhe shumë kompanive të mëdhej industrial. Për çfarë bisedua, çfarë ju thanë? Takimet kanë qenë me firmat edhe me institucionet tjera, të sigurohena se ne i marim, firmat i mbushin kushtet, edhe në operacion janë të regullt, me institucionet të bashkëpunojmë dhe përfaqësojmë bashkëpunimin dhe dhënët e informatave, që të kenëm një transparencë në punën tonë. Sa kompani e përmbushin, i përmbushin kushtet dhe sa jo? Tëri ta shumit se cëllët i me kujtë mi dhe në leje i përmbushin kushtet. Ata cëllët si kemi përmbush kushtet, imi të përmbush bashkë me ata, ti përmbushin kushtet së më shpejti. Si do të zgjidhni problemin me numrin e madh të guroreve? Kjo është një peqje për Ministrin e Ekonomisë. Ne informuam, edhe kur patëm shqetësime qytetarët, çdo firmë që është aktiv në shtetin tonë, të kese kujdes edhe të veprojnë sipas rregullave ku a dhan leja, si a dhan leja. Po kontrollat i bëni ju? I bëjmë edhe ne, po i bëjmë edhe bashkë me tregun e me inspektorët e ekonomisë. Si do ta zgjidhni ministër çështjen me deponit e egra? Edhe kjo për fat keq është një zbatim në fatgjat. Tash mund të lajmëroj se në rajonin e lindjeve Verit e kemi përfunduar projektin investimin nga fondet IPA, së bashku me investimet që në 22 milion euro, do të krijohet një deponi central në Sveti Nikol dhe 6 transfer stacione. Do të blehen kamionet të ri, kontenjerët të ri, do a krijuar një utility company, cilë do mirët me atë rajon, edhe kjo është një shembull se si mund të rregullohet. Tash të njëjtin koncept, do mendojmë të vazhdojmë edhe të zhvillojmë në rajone tjera. Sa deponi të egra gjithsej kemi? Për fat keq, atë shumë kemi gjithska dhe numër për atë. E vërteto, kjo realiteti, shumë kemi. Si do të zgjidhni çështjen e importimit të mbeturinave, ose si duhet të zgjidhet çështja e importimit të mbeturinave? Mund të sinqerisht edhe me drejt, po të rregoj. Ne mbeturinat që importohen në shtetin ton nuk janë për deponi o për në vendim. Këto mbeturinat që importohen në shtetin ton janë ata firma që kanë instalime ku mundet të krijojnë reciklim, retretment edhe rishqitje. Do të thonë nuk importohet asgjë mbeturinë në shtetin ton. Unë nuk e lejoj tokën tonë të bëhet deponi për mbetje të huaj. Ne kemi mjaft mbetet tona, do t'i rregullojmë ata. Nuk lejojmë mbeturina për deponi. Por kjo që ndodhi në deponin Drisla? Çfarë ka ndodhur në deponin Drisla? Po se kishte lajme informacione se janë importuar mbeturina të rrezikshme nga Bullgaria. Ata janë lajme, dhe imi të investigurat. Ata janë shte besoj se antari, direktori i Drislas ka qenë involvuar në një rast në Bullgari. Ne këmi i ofruar ndim, edhe këmi njëkësisht informatën, nëse ka nevoj shteti Bullgari, mund të kontaktojë ne, edhe mi gati presim informacione nga ata. Çfarë mendimi keni se si duhet të zgjidhet çështjen e autobusave, kamionave, veturave që nuk janë ekologjike e që ndotin aerin? Shiqani, nuk ka përpjekje se shumicët e makinave në transporti në shtetin tonë shumë i vjetër, edhe standardet kanë të ulëta. Një ndër Euro 4 o ndër Euro 4. Këta na fat në fshkurt, mjes edhe shtjat do të tërheqim nga rrugët. Edhe ato janë ndotës. Tash mënyra është si do të gjejmë mënyrë të përkrahim qytetarët, se ne nuk mund të ndalojmë në një gjë, pa më ofruar një alternativë, një mundësi tjetër. Tash mund do të krijojmë një mundësi se si mund të blejmë një makinë më ekologjike. Ministër, si mendoni se çfarë mendoni se si duhet të zgjidhet problemi me rrymën e shtrenjtë dhe urbanizimin jo adekuat, që po ashtu ndotin aerin? Tash ne jemi të mbarur nga Rek Manastiri, atje krijojmë rrymën.
Ne do të mendojmë të investojmë në renewable energy, s'ka pipe që imi të punuar në ndërtim, kemi tash bashkë numarisht të Ministri Ekonomisë, ka ofruar projekte në investimet të fotovoltaik, edhe vazhdoje. Tash në Ostomet do të ofrohen edhe një mundësira tjera, mirë investime, të rinë 100 megawatt për fotovoltaik. Tani, a mund të pranojmë bashkërisë se shteti shumë vështirë menaxhon situatën me ndotjen e ajrit, me këto kushte, në këto kushte që... Shë që mundësit i kemi aqë për tash. Unë dëshirë të kemi mundësit më të mdaja. Mundësit i kemi sa kemi, unë bashkënojmë me ndërkomtarët, përse se me ndërkomtarët të kemi mundësit më të mdaja, dhe të mëndohën atë bashkënojmë ata për të investojmë të përmesojmë standardin jetës në shtetin tonë. A jeni të kënaqur nga buxheti që keni në dispozicion dhe nga numrin e të punësuarve, veçanërisht inspektorët? Shqyteni, nuk kemi kënaqur normalisht me buxhetin, buxheti është i vogël, çështjet ekologjike janë dhe kushtojnë shumë para. Me shqyqua që lëndë 27 të për integrimin në EU është një prej më të shtrejnë të të e mëj math. Jo vetë me ligjin, por edhe me investimet së të infrastrukturë që të ndodhin në ekologjin. Të shqyre më shumë. Sa duhet të ketë Ministria Ekologjisë për të menaxhuar më mirë të themin ndotjen e ajrit dhe çështjet tjera ekologjike? Sa nuk mund të vapë një vlerë tash, për duhet më shumë. Në përqindje? Në përqindje do t'jesh shumë më shumë sa tash. Nëse nuk apo i keni riparuar dhe të gjitha stacionet matëse për ndotjen e ajrit? Sa stacione matëse ishin në defekt? Tash e kemi 18 stacione matëse, atë të thkej prapë ka pjeqet cëllë kishin pjeqin para kësaj, po në duhen edhe më shumë bashkëpunëtor të kvalifikuar që mund të ndihmojnë institucion. Ne jemi një prej shteteve veçantë në Evropë që nuk ka agjencion të ekologjisë. Unë dëshiroj të kenë një agjencion të ekologjisë që ne të mirën me ligjet e me aplikimin e ligjeve. E përmendet pak më parë diriku është projekti për gasifikimin e Shkupit i cili duhet të zavendësoj ngrokjen e qytetarëve me drojë cili dhe të ullë ndotjen e ajrit. Si është bashkëpunimi ndër institucional që keni? Tari ta shumë mirë, bashkëpunim shumë mirë me Merin, bashkëpunim shumë mirë me Ministrinë Ekonomisë, besoj se vetëm me bashkëpunim mund të lëvizim përpara edhe mund të shpëtojmë procesin. A kishë djeni për importimin e mbeturive nave nga Bullgaria? Në vendin tonë? Nuk ka legale. Kjo nëse ndodhen është jo legale, jo legale. Me ligjë nuk lejohet të importohen mbeturinat. Nëse ka dyshime, do të investigojmë me institucionet përkatës, edhe për krahim sa të mundim. Ne jemi ligjëdhënës, ne nuk kapim leje për importën mbeturinave. A duhet ju besojmë tani se nuk kemi mbeturinat rrezikshme nga Bullgaria në vendin tonë? Si mas ligjë jo me siguri, por si mas dishimeve se nëse janë shqetsua qytetarët, nëse ka dishime, do të bashkëpunojmë me Bulgarinë, me shtetet Bulgari, jemi të bisedë me Ministrin e Ekologjisë Bulgarisë, edhe do të shqyqim të hekim kështë qëtsim. Kure përmendet Ministri Bulgar, a ju brengos fakti që a i u arestua për importimin e mbeturinave? Jo, asë një herë, unë s'këm bërë asë një gabim, nuk besoj se të bëti një gabim. Një sqarim për publikun sa i përket kornizës ligjore për importimin e mbeturinave. Do me thonë, ne jemi detyruar në bastë të ligjit të importojmë, po jo edhe të dëmshme, nëse ka mundësi për publikun një sqarim. Kërbesetim për mbeturinat e rizikshëm, po importojmë mbeturinat e rizikshëm, po importojmë mbeturinat e rizikshëm, por ato mbeturinat klasifikuar si të rizikshëm janë akumulatorat makinave, ku kemi instalime në shtetin tonë, cilën i reparojnë, i përpunojnë edhe i shesën prapë. Ata është në shumicë, si pas dhanët cilët i ka mune, eksportohën prapë. Nëse vërtet, nëse vendosën dhe kundi në deponi, janë të rrezikshme për tokën, por tokë përpunohën në shtetin tonë. A mund të më nëmëroni disa rritje, dështime ose vështërsi që i kini në kryet këti dikasteri? Rritje besoj se konkluzivisht mund të flasë në fund mandatit se qëfa kemi rritë. Ka shumë punë, dhe vazhdojnë dhe kene shumë punë. Vështërsira ka, gjdo punë ka sfidat e veta. Disa për tyre? Disa për tyre, vështërsimin kresore e kam që jam larë familjes. Ajo është vështërsirë e parë, emocionale. Vështërsirë e tjera, unë vinë nga sektori privat në sektorin publik administrativ. Ka ndëshime ndërishme. Unë e dëshiroj disa punë televizi më shpetë, por administrata publik është më nga dales, edhe më mirë nështë, se do të kese triple check, checks. Të t'jeni t'i lumëtur që familjen e kini jashtë, se të pak të në atje ka ma pak ndotje, se këtu? Jo, ato vinë në vizit këtë javë, do të me vizitojnë, e jam i knaqë që vinë këtu. Zdërministri, unë ka që pytje pate për këtë intervjist, nëse keni diqka për të shtuare që nuk i kam pytur në lidhje me temën, urdhërani?
Dëshirojt informojnë se ne punojmë më ndohënë, në maksimisht. Kemi tishim për atë për bashkëpunëtor, janë të mënduar, ne shkruajmë ligjet, ne më ndohënë të imbrojmë ligjet, ne gjithët punojmë për qytetarët, ne më ndohënë të përmesojmë standardin jetës. Nëse, unë gjithë më thamë, tera ime është hapët, nëse ka mendime se si mund të bëjmë punë më mirë, vullutëm spjegonja, unë këtu janë për atë. Zotëri Nuredini, falimirë që ishit pjesë intervistës javore në TV Madje. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, ne këtë e përmbyllim intervistën. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë mirupafshim javën e ardhshme.